Me mua është një tjetër familjar, antar i familjes Sani, keni humbur disa familjar fatkesisht, mund na tregoni për të gjithë teleshikuesit cilët janë humbur babain, po. Kam humbur babain dhe kam pas motrën dhe vllajën e vogël djegur, njërin në shkallë 2, tjetrin në shkallë 3. Unë vetë nuk kam qenë këtu. Që të them që u kam përjetuar edhe më keq, e kupto se kisha gati i vit si isha jashtë edhe. U morë vesh të kjo nxarje, ku ishit ju, qëfar vepruat? Unë kam qenë në Greqi në të kohë, isha përpoj se një vit që punosha me, këthejem nga puna, shkoj të shpia, jetosha me vlajn, vlaj ishte me familja atje, këthejem, gjenë mëse në vlaj të usha, kushurirën, vlaj kështë e jik, kështë marë avionë kështë e jik, në usje vlaj të ishte shtatë zanë. Edhe hap televizorën, gjoj qatë gjoj, në gërdec, shpërthejmë, isha, do me thonë, kësha së në qjela së në tokë, a kupto. Dal jashtë, mërë një kartë telefoni, mërë në telefon, së më dilë të askush, nuk funksionon të asë telefoni, jo. Për të arte, kësha të pa mundur, sepse kësha nusën, si ishte gati, nusën e vlajt, gati për të linë. Edhe, lidhe mas 2-3 ditë me vlajt, edhe më thonë që, mes me ma shumë mund, më thonë, babi ka i në Itali për kurim, është mirë, taj, faktikisht kishte vdek. Kishin gjatë mas 2 ditësh. Nëse e besova. Kërkosha të flas me telefon. Po. Jo do flitë, pastaj mas 3 javësh vjen vllai, më thotë, kshu kshu ka ndodhur. Kisha i vit pa e pa, kupto. Nuk ke, do me thonë, gjaj rëndë psikologjike. Edhe në qëtë të herë tani, akoma jam me angë, si me thonë. Ka ngellë si pasore, jo vetëm mu, por edhe familjarëve tjerë, motras, nuk duron as gëzim, as i dhrim, ka ngellë si. Qa të them? 15 vite për balje me drejtsin, ende familjarët luftojnë për të gjetur personat përgjegjës, për të marrë gjithë se cili atë që i takon në këtë histori të trisht. Qfar thirje keni ju sot për drejtsin dhe a mendoni se do ketë drejtsi për këtë ngjarje? Unë kam shprejë se do ketë drejtsi për këtë ngjarje, edhe drejtësia nëse ka vullnet, ngjarja është e zbardhur, dihen autorët, dihen përgjegjësit. Cila është arsyeja që përvojnojnë për të shkuar në pranga për deri sa... Përvojnojnë për të shkuar në pranga, unë besoj sepse këtu është akoma politika, është e gjitha bashkë. Pak a shumë bajnë njëna tjetërën, njëna dorë bajnë tjetërën. Në çështje e zvarritur për 15 vite, a mendoni se do ketë ende vitet e tjera për të shkuar drejt finalizimit të personave përgjegjës? Unë mendoj, po shpresoj që mos të ketë mos zvarritje. Shpresoj me këtë krye prokurorin e Spakut që t'jap drejtim, kemi shpresë. Tani është ndorë drejtësisë, sepse ne njerëzit nuk na i kthe kush mogu, do. Ajo drejtësi kur s'ka për të vënë, po paktën marrja dënimin që meriton, sepse mu familjarët tonë nuk i kthe kush mogu, do. As vuajtjet tona nuk... Ato ka ngellë në mrena nesh, a kupto? Paktën vendoset ajo të marrin atë që meritojnë. Sepse këti ishte i krim, thjesht për të pasuru një grup njerëzish që ishin në pushtet. Kënë pasur ndo një nga familjarët e tjerë të cilët punonin prangë kësaj fabrike? Po, aty ka pas edhe fëmijë. Që kam punu aty të e fabrikë. Të mitur, për thani. Njerëzit ishin halëgjik të s'kishin. Tu ishte, dihet si që ishte Shqipëria në atë kohë. Edhe indieri, babaj ka pas punu aty. Nëse njerëzit nuk, aty tani, njerëzit nuk e dishin se qanë është ajo, nuk e kuptoshin, nuk e konceptoshin. Edhe halë i ka detyru. Ta mundësit ekonomike i kanë shtyrë për të shkuar në atë kohë. Aty, ka pas tjetër shpinë 2 metra larkë. Familja Delio është shuaj. Edhe sikur mos të ishte aty në punë, a kupto? Ishte i gjallë që nuk duhet të bënte aty, këtu zonë e banume me fëmijë, shkolla, dikur ka qenë ngërdec, fëmijët aty kaloshin çdo ditë. Dhe ka qenë shonë si matë që ka qenë ditë e shtumë, po të kështë e qenë ditë javë, fëmijët aty do kaloshin, në orën 12, do ishte tragjik farë. Që e thetë shumura si loj masë, nuk u vua si një loj drejtësie. Do më thonë... Këtë jeni tashmë, pikërisht në këtë periud, pakten edhe me komunikime që kam zhvilluar ditën e sot, me shikoj që ka shpres, pa dushim është gjë e mirë edhe nga ana juaj që shpresoni që të zbardhet kjo gjë. Pse pikërisht tani me ndoni se do ketë zbardhet?
duket sikur diçka ka ndryshuar në aspekt nga ana e drejtësisë, duket sikur diçka po lëviz. Domethënë çështja e Gërdecit që dikur u mbyll thosë se s'kishte ndodhur asgjë, u mbyll aty edhe nuk u dënu për mendimin tim askush, u dënuan disa fakirë që s'kishin lidhje fare. Tani duket sikur tani u dënuan me pa të drejtë, ndërkohë se personat përgjegjës duhet të ishin të tjerë. Personat përgjegjës dihet se kush janë, ato që drejtojnë ushtrinë, ministrinë, ato janë personat përgjegjës, nuk është person përgjegjës roja aty, a kupton? S'ka kuptim. Tani duket sikur diçka po lëviz, në shpresë na shpresojmë që të marrë drejtimin e duhur. Paktën drejtësia të vendoset, sepse ne as dhimbjen, as njerëzit nuk na i kthen kush më, as dhimbja ne do ta kemi derisa të vdesim këtë. Goditje. Pak të ndrejtësia bëjt punën e vetë. Vetëm të shpresojnë ne. Kemi gjatë tjetër ndorë.